Situata rendit në vend është kthyer në qendër të diskutimit të ministrit të brendshëm Semir Tahiri në mbledhjen e Komisionit për Sigurinë Kombëtare. I thirrur për të informuar mbi vrasjen e dy vëllezërve Çollaku në kufi me Greqinë, Tahiri ka dhënë sqarime edhe mbi disa ngjarje të rënda kriminale në vend. Në lidhje me shpërthimet me lëndë eksplozive të ndodhura kohët e fundit, Tahiri ka deklaruar se nuk ka asnjë informacion nga strukturat e specializuara, si Shërbimi Informativ Shtetëror. Për më tepër, ai ka bërë thirrje kreut të shish që të bashkëpunojë me organet shtetërore për të parandaluar kriminalitetin në vend. Sot që flasim kam zero informacion lidhur me këtë që ndodh nga Shërbimi Informativ i Shtetit. Kjo është e papranueshme dhe cënon sigurinë kombëtare të shtetit shqiptar, cënon jetën dhe shëndetin e qytetarëve shqiptar. Ja kam komunikuar drejtorit të Shërbimit Informativ të Shtetit dhe pres prej tij që të m'japi informacion lidhur me këto akte terroriste si detyrë themelore e Shërbimit Informativ të Shtetit. Pres që përtej bashkëpunimit deklarativ të ketë bashkëpunim thelbësor. Interesimi të deputetëve të opozitës për vrasjen e vëllezërve Çollaku, ministri Tahiri nuk dha shpjegime të holësishme, duke u shprehur se policia e shtetit ka dorëzuar dosjen në prokurori dhe është kjo e fundit kompetente për të përgjigjur në lidhje me ngjarjen në fjalë. Kjo është një çështje që sot me kërkesë policisë hetohet nga prokuroria dhe materialet janë referuar dhe në gjykatë. Pra unë mund të përgjigjem për aq sa më lejon përgjegjësia që ushtroi. Në fund të seancës dëgjimore pati edhe një debat mes deputetëve Pierin Dreu dhe Flamur Noka. Debatet degeneruan deri në përplasje fizike mes tyre, teksa është dashur ndërhyrje e deputetëve për të qetësuar situatën.